Mirë ditë atë gjithëve. Faleminderit shumë, po ka shumë, po është Arbana se shumë meqa. Të vëroj. Faleminderit shumë. Kur t'jem gati, kisha fillu. Sa dani, heqë më së gati se edhe kështu kemi kohë. A jem gati? Atëre, ju falenderoj shumë sot që jemi bashkarisht. Unë këmë ardhë të ndajtë bashkë me ju një lajmë të gëzushëm. Si që dini edhe vetë, ekziston një disponim gjithë një e në rritje të qytetarët tonë në Kosovë për një fillim të ri. Edhe në brenda Partisë Demokratike të Kosovës, në faktë, askush mendë shumë se ne nuk e ndim këtë momentum. Gjithë një me shumë njerës për i bashkohen Partisë Demokratike të Kosovës. Si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, kam intensifikuar angazhimin tim dhe partisë që drejtoj për një frym të re të rritjes e transparencës. Ne jemi të përkushtuar ndaj rritjes e transparencës, përkushtimit dhe përgjegjësisë para qytetarëve tonë. Për më tepër, jam i vendosur për fuqizimin e grave në përgjegjësit në institucionet tona, një dhe në koha dhe në partin tonë. Pa rolin e grave, pa fuqizimin e rolit grave, pa marrin e përgjegjësis se grave, nuk mund të kemi as integrim sukseshëm euroatlantik, as transformim të fuqishëm ekonomik në reforma cilet i duhet Kosovës dhe do të ndërmeren në Republikën e Kosovës. Si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, e kam ndjekur punën e Arbana Gjarës si gazetare. Para se të tokoja atë, pash në të, dikë që kujdeset thellësisht për vendin e vetë, qytetarët e vetë. E pash se ishte përkushtuar në përmirësimin e vendit tonë, dhe në të mirën e gjithë qytetarëve tonë. Pasi që takova Arbanën disa herë, unë u impresionova edhe më shumë për vetë faktin se ajo nuk është vetëm një fituse e një çmimi të rëndësishëm ndërkombëtar për gazetari dhe shumë çmimeve tjera, po një dhe në kohë ajo është edhe një menaxhere, ishte edhe një menaxhere e suksesshme duke drejtuar mbi 100 vetë. E kam ftuar Arbanën që të ndaj me ne për kushtimin e saj, mbi të gjitha vendosmërinë e saj për Kosovën, vendin ton, brenda sistemit ton politik, si një antare e Partisë Demokratike të Kosovës. Arbana, shpresoj se ke lajme të mira, të ndash zbashku me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Veseli. 17 vjet në gazetari nuk jam pak. Po shoh shumë kolegë që bashkë kemi rrugtu, nuk e kemi pas lehtë, prandaj sot po duam ju falenderu gjithë atyre që më kanë qëndru afër, që bashkarisht kemi hecë në tema ju shumë të lehta, gjithë e dini që kemi shkru për një Kosovë, për transparencë qeverisë, partive politike, edhe njërë për tyre është edhe partia që prej sot e tutje do t'jem pjesë e saj. Unë kam vendosë të ndryshoj, prej qenit gazetare, njëtit zo, mirë po nga mbrenda. Gjdo ditë jëmë balafaqu me kërkesat shumë të atë qytetarve për problemet të mdoje me cilat balafaquhen ato. Pse do të mpytni, pse kom vendos të futëm në këtë parti? Është kjo parti e cila më premtoj hapsirë. Kom ardhë pa asë një kusht. E dini me heret kur ka ndodh adërime tjera, dhe më thënë asë një kusht, më është premtu hapsira kauzat e mija, personale, edhe tonat, cilat i kom bo si gazetare, do të vazhdoj mbrenda kësoj partije. Unë du me ju falendru gjithë juve, mirë po dhe familjen time, e cila është sakrifiku. Nuk e ka pas letë të më qëndroj ofër, bashortin tim, prind të mirë, mirë po dhe fëmijët e mi, cilët kanë kalu në për trauma jo të pakta, e dini edhe kërcnime cilat kom marë vazhdimisht.
Kom pas mundësi edhe di që ka pas rastet e tjera kur janë shfrytzu edhe këto rrethana me ikë prej Kosovës, unë s'du me ikë prej Kosovës, unë kanë shkru shumë organizata huja, a dën me t'evaku pas kërcimeve që ke marë, jo, du me vazhdu, me qëndru në këtë vend edhe me rritë fëmijët e mi këto. Qka në mbetet, se cilit prej nesh është ftyra jonë, kështu që po ju premtoj, që ka me vazhdu me dinjitet, me punu, para se të më kryqëzoni, jepni hapsin për me pa që ka me qenë zani i qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, edhe njerë, mos e harroni këtë mesazh, e cili ishte një gruaja të vendosme, me qëndru në Kosovë, mos me lëshu Kosovën, edhe me punu për Kosovë, një të go me ndryshu, aty ku jemi mirë për ta bërë me mirë, aty ku kemë pengesë edhe kritika, ndërrojmë, për arsye se ky vendi jonë edhe çmim të shtrenjtë kemi paguar për këtë, edhe do t'i arrijmë suksesit. Urdhëroni një tash fjala për ju. Jona Zhenici, Agencia Lojmë dhe Ekonomia Online. Zonja Gjona, ju vazhdimisht keni qenë kritikuese për PDK. Ndërsa sot po i bashkohen kësaj partije, çka ndodhi tash? Gjitha shkrimet i keni online, asnjë nuk është fshi. Unë vazhdoj me qëndru prapa shkrimeve që kom bë, edhe kom e vazhdu me qëndru kritikuese edhe brenda partisë. Kjo është hapësira që është premtu që ka me pasë më brenda partijës. A mendoni se për gjona që kemi kritiku për dukën tash me jubën për dukën kanë më luftu këto gjona dhe a do të kandidoni për kryetore Prishtines me qenë se kemi pasë? Jo, asë një e thashme, asë një kusht nuk kom hi, asë një pozit konkrete. Kjo është arsyja pse jo në fut, për me qenë Arbana që kom qenë jashtë. Dhe thashe dhe edhe në fillim. Po, pa që nuk i kom shi asë një postem. Na kemi po që i kemi fshi statuset kundër kadreve se i lëqe dhe shuit kriminet. A vazhdonaj me kona lo kriminet? Mund është me qita ato postimet cilat i pas na fshi, me i prezentu, nuk është fshi asë një prej postimit tim. Vazhdoj me qëndru propa gjitha shkrimeve cilat i kom thonë deri me tash, Zoti Veseli është ai i cili më ka kërku të jem ajo që kam qenë jashtë edhe në brenda. Asnjë pozitë, është jo, ofruar vetëm prim... hapësira për me qenë ajo që kam qenë jashtë. Do të thotë nuk kemi negociu, nuk është kjo punë negociimi. E thash, nuk ka pas kërkesa as për pozita, as për nuk do të jem në listë për me kërku vota, ka me ardhë me provu me bë ndryshimin prej brenda. Pjesë një bërë, qëfarë jo premtum, falni. Me zonën gjara, krejt biseda që kej kemi pas, as njës të ka bëj me fatin personal, as nuk ka kërku, as nuk ka pranu të flitet. Aja qëfarë kërkon zonja gjara, edhe qëfarë kërkojnë atë qytetarët e Kosovës, është një Kosovë me fuqishme në respektimin e ligjit, një Kosovë me zhvilluar e ekonomikisht edhe një Kosovë që i bën qytetarët e vetë krenare, as pak e inferior dhe gjdo identiteti aj i botës civilizuar. Faleminderit shumë, suksese për krane, zëra tjilë të godzim shumë, edhe një të nku, jep një hapsir e deve të godzim shumë. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit shumë. Shumë, suksese.